Gjirokastra njihet si qyteti i çative gri. Nga pikat më të larta të tij, vërehet qilimi i piramidave të gurta kapur njëra pas tjetrës. Çdo thyerje duket sikur i humbet identitetin. Për syrin e një gjirokastriti dhe vizitorëve të shumt, thyerjet e tjegullave të kuqe janë diçka e zakonshme. Sepse Gjirokastra, qyteti që njihet për arkitekturën e vet me stil oriental, mbart në gjirin e saj më shumë se një identitet. Qyteti shqiptar i viteve të para të 900-s njohu disa zhvillime edhe nga pikpamja urbanistike. Ndonse, ritmet e përparimit në këtë fush ishin tepër të ngadalta. Faktori i kryesor nxitës në këtë drejtim ishte rritja e kërkesave, jo vetëm për ndërtime banesash, por për godina social-kulturore dhe administrative, të cilat do të plotësonin nevojat që sillte organizimi i ri shtetëror i vendit. Urbanistika dhe arkitektura e qyteteve shqiptare në gjysmën e parë të shekullit të 20 kishte një fizionomi mesjetare. Në vitet e para të 900-s, urbanistika shqiptare filloi të nënshtrohej studimeve të mirëfillta, të cilat tentuan të jepnin qyteteve shqiptare pamjen e qyteteve evropiane. Vjeshtën në vitit 1922, u miratuan një sër ligjesh që kishin të bënin me sistemimin urbanistik të qyteteve. Për vënien e tyre në zbatim, u urdhërua krijimi i zyrës teknike të bashkive. Kjo zyrë do të kishte si qendër Bashkinë e Tiranës dhe do të përbëhej prej 4 inxhinierësh: një arkitekt, një inxhinier elektrik, një inxhinier ndërtimi dhe një inxhinier hidroteknik, që do të silleshin nga jashtë. Gjirokastra e viteve 20-40 njohu një revolucion të vërtet ndërtimor. Ishin vitet e fillimit të lulëzimit të tregtisë me vendet fqinje, Itali dhe Greqi, që solli përmirësimin e gjendjes ekonomike të mjaft prej familjeve gjirokastrite. Duke shfrytëzuar pozicionin e Gjirokastrës në një kryqëzim rrugësh të rëndësishme me një traditë të trashëguar, gjirokastritët do të arrinin të krijonin me të shpejtë një shtresë të re të kamurish në qytet, që do të përcaktonte edhe nevojën për investime, përfshi fushën e ndërtimit dhe shërbimeve që po orientoheshin me të shpejtë nga perëndimi. Qysh në shekujt e fundit të perandorisë osmane, u krijua një shtresë e pasur gjirokastritësh, të cilët, duke qenë edhe pjesë të rilindjes kombëtare, morën përsipër të investonin të ardhurat e tyre monetare në ndërtimin e qytetit të Gjirokastrës. Tregtarët gjirokastritë, të cilët kishin krijuar një shtresë solide nëpërmjet zhvillimit të tregtisë, arritën të rrisnin shumë kapitalin e tyre monetar, të cilën vazhduan të investojnë në qytetin e tyre. Ishte viti 1926, kur Vitaliano Pozzelli, një arkitekt i formuar në shkollën italiane të fund shekullit të 19, mbërrin në Gjirokastër për të lënë aty gjurmët e veta të pashlyeshme. Ndërtimet italiane në Gjirokastër mbajnë më së shumti firmën e tij, ndërsa emri i tij u lidh me qytetin përjetësisht. Një arkitekt italian me një eksperiencë të konsiderueshme, i quajtur Vitaliano Pozzelli, erdhi dhe u sistemua në Gjirokastër dhe punoi për 10 vjet. Fillimisht është marrë me ndërtimin e rrugës vlorë Gjirokastër dhe pasaj bëri pjesë edhe në ndërtimet në Gjirokastër. Vitaliano u largua në Gjirokastër në vitin 1937, ka ndërtuar disa banesa edhe dha eksperiencën e vetë, jo vetëm në fushën e projektimit, domethënë të ndërtimit, po edhe në drejtim të teknikës së ndërtimit dhe futën dhe strukturat e reja. Herë parë që u futën strukturat e reja për betonarmeri, kur dihet që Gjirokastra kishte strukturat e vjetra, struktura prej muri gurri dhe strukturat horizontale prej dyshemet dërëri.
Vitet 30 sollën ndryshime në stilin e jetës së familjes Gjirokastrite. Lidhjet me perëndimin dhe futja në qytet e një fryme perëndimore u reflektua në të gjitha fushat e jetës. Gjirokastritët i përqafuan këto ndryshime me shpejtësi. Ashtu si dikur shtëpitë e mëdha të tipit kull u ndërtuan nga të kamurit e qytetit, qenë po këta të fundit që sollën në qytet një stil të ri banese, që si pas arkitektve, u përshtat bukur me arkitekturën e veçantë të Gjirokastrës. Në këtë periudhë që ka dhe ndikim nga arkitekt italian, ka një ndërtim tjetër me atë që është bërë para shekullin 18-19. Ndërtimet italiane ishin komplekse, civile, ushtarake dhe objekte të kultit. E kompleksit ushtarak të krehotit, një kompleksit tërë, në ambiente për akomodimin e forcave ushtarake, ambiente për mbajtjen e municioneve të ushqimeve të veshmbathje, deri te vila për liderët, për elitën ushtarake të asaj kohe, duhet të shtuar këtu edhe aerodromi Gjirokastrës, i ndërtuar në vitet 30 dhe shërbente për lidhjen e qytetit Gjirokastrës ose rajonit të ngjori me rajonet e tjera ose qendrat e tjera të vendit. Aeroporti ka funksionuar me çartra, me gjëra që iknin nga Gjirokastra. Këta tregtarë që ishin në gjendje të mirë, bënin një lëvizje me avionët që zbristin në aeroportin e Gjirokastrës. Ujësillësi i parë në Gjirokastër është sërish një vepër e kësaj periudhe. Ai është funksional edhe sot dhe furnizon me ujë një pjesë të mirë të lagjeve të qytetit. Burimi transhisht. Ati e talan punuan në di kohra. Punuan në 20-21 dhe filloj lufta ikën dhe erdhëm për sëri. Vazhuan punimet deri sa e muar ujtë në përnikitetën e Gjirokastrës. Unë vajman një vitin 1921. Kjen 4 punëtor italian. Vajman që merin zhavorin në përroj, e lanin në magje e këthenin përsëri në magja dhe me këtë lloj zhavori bënin punimet e depos. Ndër këto ndërtime për gjatë gati 20 viteve, spikasin banesa dhe vila, por edhe hotele në zonën e pazarit karakteristik, si dhe komplekse tregtare, ndërtesa bankare, objekte shkollore apo objekte administrative, disa prej të cilave janë në funksion edhe sot. Ndërtimet e kësaj periudhe dallohen për përdorimin e teknologjive të reja të ndërtimit, të cilat sollën tipologji të reja arkitekturore në Gjirokastër. Një element shumë karakteristik për ndërtimet e kësaj periudhe është prezenca e çative me tjegulla të kuqe, përkundër çative me drasguri të Gjirokastrës. Që në fund të shekullit 19, fillim shekullit 20, në Gjirokastër është përdorur guri dhe druri. Kurse në periudhën 20-40 të shekullit të 20, me futjen e elementëve të rinj, u përdor beton armeja, ka më shumë element dekorativ. Kemi balkonet që janë me kangjella, çatit, nuk janë më me element druri, po janë me element betoni dhe janë të gjitha me element dekorativ. Nuk është përdorur as guri, është përdorur tjegulla, që ka ardhur direkt nga Italia. Element tjetër i rëndësishëm, kemi dhe rrethimet me kangjella, që deri në atë kohë ishin me mur guri. Kemi dhe një ndriçim të brendshëm të shkallave nga çatia, që është një element i veçantë për atë periudhë në vitet 30. Çdo gjë në atë moment nuk lidhej fare me arkitekturën që ka patur qyteti Gjirokastrës. Sheshin Çerçezit, ne kemi patur bashkinë e qytetit aty, e cila është prishur dhe ka qenë një goditje vërtet e veçantë, se këto të tjerat janë transformuar të gjitha. Kurse banesat që kemi, to ekzistojnë të gjitha banesat. Shoqëria SESA, e cila prodhonte dhe shpërndante energji elektrike, për herë të parë në 28 nëntor të vitit 1932, sjell në qytet energjinë elektrike. Dhe jo vetëm shtëpit, por edhe rrugët e qendrës historike, pra të pazarit. Ky është ndriçues i cili bashkë me sistemin, shikoni sistemin, ka një simbolik pasi për herë të parë në Gjirokastër energjia elektrike ka ardhur ditën e flamurit.
Zhvillimet e vrullshme të këmbimeve tregtare do të sillnin në Gjirokastër edhe nevojën për investime në qendra tregtare apo njësi tregtimi. Një nga më të spikaturit është kompleksi tregtar Easy Guide në Pazar, që sot gjendet në gjendje të mjerueshme. Ky objekt që daton në vitin 1937 për nga ana ndërtimore, arkitekturore dhe funksionale, paraqet element krejtësisht të rinj për qytetin. Për herë të parë, Gjirokastra një aktivitetin bankar në vitet 30 me ndërtimin dhe vënien në funksion të dy bankave, Banka Nacionale d'Albania dhe Banco di Napoli. Të dy këto objekte kanë elemente të panjohur më parë në ndërtimet e qytetit. Ndërtuar në vitet 30-40, ka qenë Banka di Napoli. Kemi përsëritur të gjitha detajet arkitektonike dhe mulesa këtu nuk është përdorur më çatia, por është përdorur përsëri solid beton armé, se duke qenë një bank, duhet një siguri më e madhe për këtë punë. Ky është hotel Sopoti, që është bërë në vitet 30, punuar me soleta, betone të gjitha. Hera e parë që futej betoni në ndërtimet në Gjirokastër? Hera e parë që futej në Gjirokastër pas viteve 20. Të gjitha çatit nuk mbyllen më siç janë mbyllur banesa gjirokastrite, po mbyllen me beton dhe ato lozin dhe rolin që mbledhin ujrat horizontale. Çdo kat, po ta shikojmë, kemi element dekorativ, si në dritare, si në gjatësi dhe lartësinë e objektit, që është një element i ri që nuk ka qenë në banesën tonë gjirokastrite. Liceu i Gjirokastrës përfaqëson objektin kryesor arsimor në qendrën historike, i ndërtuar sipas teknikave arkitekturore dhe strukturore më të avancuara të kohës. Objekti i përfundoi së ndërtuari në vitin 1942, në formën që është edhe sot. Godina e re, unë ngrit mbi objektin e ish liceut francez të vitit 1928, ish katëruar nga lufta. Godina e gjimnazit ka të aplikuar shumë element arkitektonik, strukturor, funksional, hidraulik, të cilët i japin objektit vlera unikale, në harmonizim me kontekstin e qytetit. Përveç banesës, bankave, hoteleve, që pati qyteti një zhvillim të madh, pati edhe në anën arsimore. Kemi gjimnazin, ka qenë i vitit 28 që është djegur, ka qenë liceu dhe pastaj u bë gjimnazi, është gjithë i ndërtuar me konceptin e kësaj periudhe, të gjithë me pllaka, me mermer, me fasad, me të gjitha gjërat. Po të shikojmë në ngjyrën, po kemi një ngjyrë jo të bardhë. Kemi një ngjyrë që është ohri. Shkolla italiane e arkitekturës, një shkollë jashtëzakonisht e lartë dhe e formuar, ka dhënë ndihmës në Gjirokastër, duke që ata e kanë studiuar arkitekturën në Gjirokastër dhe janë përshtatur. Dhe këtë mund ta shohim më së miri tek shkolla e gjimnaz. Kanë marrë ndriçimin e dritares gjirokastrite që është me theksim vertikal, po thuaj se në raportin 2-1, po të njëjtin raport kanë edhe banesa e gjimnazit. I gjithë pazari i Gjirokastrës, po edhe në zonat e banesës, në pjesët e ndërtimit me pjesët e mbrapa të ndërtimit me gur, është një kornizë me kokoshka, i thonë ne, me gur, të dalë kështu të punuara me gjëndje. Është interesante se në gjimnaz i ka imituar arkitekti italian, po i ka bërë prej betoni, bazuar tamam mbi traditën e ndërtimeve në Gjirokastër. Kjo i ka ulur dhe volumin, megjithëse gjimnazi ka një volum jashtëzakonisht të madh. Duket një volum më i vogël, këmë thënë, brenda suazës ndërtimeve karakteristike të Gjirokastrës. Fund të viteve 30, fillim të viteve 40, bëhet ndërhyrja restauruese në pamjen që kemi sot të godinës ish liceut të Gjirokastrës. Fasada kryesore e këti liceu, një projekt i realizuar nga arkitekt italian të viteve 40 të kohës, por i zbatuar si ndërtim nga një firmë gjirokastrite, Selfatët. Gjimnazi Gjirokastrës ngelet një nga godinat, objektet më signifikative dhe më të vlerësuara nga objektet shkollore të gjithë jugut të Shqipërisë. Ndërtimi i banesave të tipit të ri ishte një dukuri e përgjithshme këtyre viteve. Tipet e ndërtesave tradicionale prej kohësh nuk po ndërtoheshin më. Banesa e mbyllur e tipit të ri u ndërtua në këto vite në të gjitha qendrat urbane si në Korçë, Elbasan,
Berat, Vlorë, Tiranë dhe të tjera. Ky tip banese, duke marrë nuanca lokale, veçanërisht në dekorin e jashtëm, u bën bizotrues në të gjitha qytetet e vendit. Një element tjetër janë dhe banesat, të cilat u ndërtuan në pjesën më të madhe në vitet 30. Banesa Kokalari është një nga banesat ose një nga vilat signifikative të qytetit Gjirokastrës. Edhe në atë atje italianua duket edhe në skemën funksionale të saj ka ruajtur skemën funksionale të banesës Gjirokastrës. Po ta shikosh atje duket domethënë që hin në një hol, pastaj janë në një divan, kupton, me një shkatje vetëm në katën e sipër me dy dhoma ndëjti në mes divani dhe dy dhoma anësore. Po ashtu edhe në këtë banesë duken që dritarët janë të ruaj në raportet e saj, po i vetëm kaqë, po të shoqëruar me korniza jo prej druri, po prej suvaje, po me njërën e druri, këpton, edhe ruaj në raportet e njëta. Kështu që në pamjen e jashme ruhet po ajo karakteristikë që ka i gjithë qyteti, ajo fizionomi e qytetit të Gjirokastrës. Ndërtimi saj është i viteve 1932 dhe është bërë ndërtimi italian dhe projekti italian. Sa kohë është banuar kjo shtëpi? Da kam banuar në viti, thamë, që ku është ndërtuar deri në vitin 24. Në 32 nisi ndërtimi edhe kur mbaroi? Sa kohë? Ndërtimin në 33-in, ata kanë i bërë 34-n, ka qenë brenda shtëpi. 10 vjet kanë banuar këtu ata. Në këtë shtëpi pastaj më vonë ata kishin fshehur dhe Floririn, se kështu e ruanin atë e mbanin në Gjirokastrën. Në bazë të dokumenteve që disponojmë në Banka e Shtetit, ose vështë 36 kënë Flori, kemi dokumentat për to, por nuk i marrin dot. I ka sekuestruar shteti, 36 kile Flori. Dhe ata që erdhën banuan këtu, të cilët ka qenë kryesisht general, me mjetet që kishin, kanë ngërmuar dhe kanë gjetur Floririn përveç. Ku ishte? Floriri që këtu që ka qenë musluku, tu ka patë musluk, me qoshi atje, me qoshi atje dhe të dy qoshet e dhoma tjetër. Kurse përsa i përket i terierit, kemi element të rinjë. Në katin përdhe, ne nuk përdoret më shtresat me kapak guri si që janë përdorur, po janë përdorur plaka të cilat kanë qënë floreale, kanë qënë me motive, me të gjitha, dhe është përdorur në të gjitha katet. Në dhe një ndryshimi tjil, kemi tjetër në fasad, kemi një ndryshim që dritaret kanë qënë karakteristike në qytet në Gjirokastrës, kurse tani kemi dritaret të mëdha dhe kemi dhe me kanë gjitha e kurit, pamarë që se janë përdorur dhe kanë gjitha dhe në më përpara. Në lagjën Varosh në Gjirokastër, gjenden ende disa prej banesave karakteristike të kësaj periudhe, por nuk mungojnë edhe banesat me ndërthurje elementesh apo stilesh. Një pjesë e mirë e hyrjes në lagjës Varosh është me një strukturë urbanistike arkitekturore nga stili italian. Të gjitha këto shpitë, qoftë e Çeçajve, qoftë e Tele Mihalit, që ka karakteristikën Tele Mihali, që është e vitit 1930, që ka të shuar 1937, kanë të njëjtën strukturë së pari, kanë karakterit që në katë parë kanë qënë me shërbim dyqanesh, së dyti kanë depozitat karakteristike dhe mustuke karakteristike Gjirokastrite, qatit karakteristike që janë qatit me tjegula të kuqe, ngjyra karakteristike lyrjes stili italian që është ngjyre verdhë. Në vetën është një strukturë italiane e kësaj që duket që do të jetë një dorë e të njëjtit arkitekt që ka bërë këto projekte të kësaj periudhe. Kemi anën funksionale tjetër. Nëse shikojnë shtëpinë e Tili Mihalit, tregtarët katet përdhe i përdorin për tregti, duke i përdorur për dyqane, se më parë kishim që banesën Gjirokastrite në katin përdhe ishin katoqet ku mbashin zaj, rret, kafshët e këto, kurse në këtë moment kjo nuk është përdorur. Me që u fut tregtia në mes dhe ishim në një stad më të zhvilluar, atëherë këto i përdorin për dyqane. Sot në Gjirokastër ka një komunitet katolik, ndonëse i vogël në numër. Por gjurmët e një komuniteti të tillë nisin pikërisht prej periudhës së viteve 900, kur në Gjirokastër u krijua një komunitet katolik, kryesisht me intelektual italian. Ndërtimi i një godine të kishës katolike ishte një risi për qytetin që numëronte disa objekte kulti myslimane, xhami dhe të qe, si dhe kisha ortodokse. Të dhënat tregojnë se kisha i përkiste një stili të veçantë arkitektonik dhe ka qeni harmonizuar me kontekstin e qytetit, duke dominuar qendrën historike.
Gjirokastër në midis dy luftëve botërore ishte një komunitet italian tjerë duke u rritur. Këta ishin inxhinierë, ishin arkitektë, ishin mësuesë, ishin juristë, ishin ushtarakë, një komunitet italian që qëndroi për mbi dy dekada në Gjirokastër. Natyrisht që ky komunitet italian ishte një komunitet që përçolli në qytetin e Gjirokastrës kulturën perëndimore, modelet perëndimore, ndërtimet perëndimore. Kjo ishte edhe ideja e Gjirokastritëve, si dhe e rilindas në përgjithësi në Shqipëri, për të marrë modelet perëndimore, modelet e qeverisjes, modelet e ndërtimeve, modelen e ligjeve perëndimore dhe çdo lloj modeli tjetër. Dhe ky komunitet, natyrisht duke qenë në rritje sipër, kishte nevojë edhe për të ushtruar rritjet fetare në këtë. Ndaj edhe sipas burimeve historike, ka ekzistuar edhe një kishë katolike, e cila nuk ekziston më sot, diku në qendrën historike të qytetit, por që është shkatëruar tërësisht. Aktualisht ne këtu jemi, ku ka qenë ndërtuar kisha katolike. Kjo kishë është bërë në vitet 20, është projektuar nga arkitekt italian dhe bërë nga firma Silfat nga Gjirokastra. Kemi themelet e kishës originale, kjo ka qenë një kishë 4 kaqe dhe kishë një sipërfaqe të madhe. Kjo kodër, ku ka qenë dhe kisha katolike, ka qenë një kodër me vlera të veçanta të trashëgimisë kulturore. Të dhënat me gjithse jo të konkluduara sakt, jo me studime të plota. Flasim për një shtresa kulturore qysh nga periudha helenistike e duke ardhur deri tek periudha e ndërtimeve italiane që ne po flasim, ku ka qenë te kisha katolike, të cilat janë shkatruar tërësisht. Prandaj do të thosha që ndoshta ka nevojë për një studim të thelluar, një studim të veçantë për këtë kodër me vlerat të jashtëzakonshme të trashëgimisë kulturore. Dhe këtu natyrisht do të dalë një studim që do të shtojë vlerat Gjirokastrës. Periudha në fjalë përbën një nga shtresëzimet më të rëndësishme të muzeut arkitektonik që përfaqëson qendra historike e Gjirokastrës. Të gjitha periudhat së bashku, që nga ajo bizantine, osmane dhe deri ajo gjatë viteve të regjimit komunist, sjellin reflektime mbi të tashmen dhe të ardhmen e qendrës historike. Nuk ka qenë shumë në vëmendjen e studiuesve për të evidentuar vlerat e këtyre ndërtimeve, kemi parashkruar vlerat gjithë përfshirëse të këtyre ndërtesave, një fazë më e thelluar për ndërtimet italiane në Shqipëri, do të ishte një domosdoshmëri në funksion të vlerave të Gjirokastrës, në funksion të turizmit kulturor, në funksion të zhvillimeve gjithëpërfshirëse të këtij rajoni. Arkitektura e Gjirokastrës është një mrekulli e ndërtimeve popullore në vendin tonë. Dhe nuk ka të bëj me ndërtimet italiane që u bën këtu. Ata munduan të përshtatin, po nuk kanë ndikimet tona. Arkitektura e Gjirokastrës është një madhështi e jashtëzakonshme. E pa përsëritshme, më kupton. Duhet që të kemi një studim të veçantë, duke ja u lëmë brezave, dhe në këtë moment mund të bëhet, për të ndarë periudhat dhe karakteristikat e çdo periudhe për banesën Gjirokastrite. Çdo periudhë ka vlerat e saj, gjurmët e saj, për të studiuar. Kemi në Gjirokastër një vlerë të jashtëzakonshme, një vlerë të veçantë edhe për Shqipërinë, ku kultura perëndimore bashkëton me atë lindore. Dhe ne do donim që këto vlera të ruheshin dhe të shtonin turistët dhe interesin kësaj qendre historike, pasi janë raste të rada ku kemi një bashkëjetesë të tillë vlerash. Gjirokastra është qyteti ku çdo periudhë ka lënë gjurmët e veta. Ruajtja dhe studimi i tyre në fushën e trashëgimisë janë një domosdoshmëri për qytetin. Diskutimet për të shkuarën janë po aq të rëndësishme sa diskutimet për të ardhmen. Nga Gjirokastra, Briken Ametaj.